Laburin dhe vendin e saj për Shqipërinë, vajza polake thirrje të rinjve. Mos ikni, ky vend ka potencial shumë të madh. Natali është një vajzë nga Polonia, e cila ka rrëfyer historinë e saj që e lidh ngushtë me Shqipërinë. Sot ajo udhton mes Shqipërisë dhe Polonisë gati çdo muaj dhe është e dashuruar me Thethin, vendin e parë që ka vizituar në vendin tonë. Unë u ndava nga bashkëshorti dhe doja të ndihesha e lirë. Shqipëria më zgjodhi mua, udhëtoja me Shqipërisë dhe Polonisë gjatë kësaj kohe ne u divorcuam dhe kjo është tashmë jeta ime e bukur. E gjitha kjo ka ndodhur vetëm një vit më parë, ka rrëfyer Natali mbi ngjarjet që i ka ndryshuar jetën. Por në një kohë kur rinia shqiptare gjithmonë më tepër dëshiron të largohet nga vendi, Natali u shpreh se ajo sheh shumë paqe dhe bukuri këtu. Ajo vlerëson faktin që Shqipëria nuk është ende kaq e urbanizuar dhe sheh shumë potencial për të ardhmen. Madje u bëri thirrje shqiptarëve të mos largohen. Shqipëria është shumë e bukur, që nuk është edhe kaq europiane dhe mua më pëlqen kjo gjë. Jetoj në qendër të Shkodrës dhe mund të dëgjoj gjeli në mëngjes. Djathin mund ta bësh vet. Kjo është e jashtëzakonshme. Unë i kuptoj të rinj që ka nevojë të zhvillohen, por unë shoh një potencial shumë të madh në këtë vend. Mos u largoni, qëndroni këtu dhe dashurohuni me Shqipërinë.